Mirëmëngjes nderuar televizionistë, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Sot është e hënë 9 tetor dhe ne ju ftojmë të ndiqni. Sot në emisionin 7:05 do të ndiqni. Petrit Vasili merr në lupë strukturën e qeverisë dhe analizon premtimet e Edi Ramës për 100 ditët e para të mandatit të dytë. Olti Rumbullaku tregon se pse përfshirja e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s nuk sjell vështirësi, por ndihmon në luftën kundër informalitetit. Gjurmët e arkitekturës fashiste në Shqipëri dhe ndikimi i saj dhe i planeve në pamjen e sotme të qyteteve tona, në studio me arkitektët Frida Pashako dhe Armand Vokshi. Nevoja e edukimit nga ana e shtetit që në moshë të mitur e fëmijëve me kontrollin shëndetësor, sidomos për shëndetin mendor, në studio me terapistët Angela Gramo dhe Olta Tuholi. Sot është e hënë 9 tetor 2017 dhe do të nisim njëherë me titujt kryesor të gazetës Panorama. Kushtet e aplikimit, lotaria, ambasada e SBA-s, si përfitohet viza. Intervista flet shefja e njësisë për vizat jo emigruese në ambasadën e SBA-s. Kriteret specifike për familjarët, profesionet që ju kualifikojnë dhe më në brendësi në faqen 7, mund të lexoni të gjithë intervistën. Konsulata amerikane ka apeluar që qytetarët aplikojnë në ditët e para. Në jo pak raste, nisur nga përvoja e viteve të kaluara, ka patur kërkesa të cilat nuk janë pranuar për shkak të mbingarkesës së sistemit. Mos prisni deri në javën e fundit të periudhës së regjistrimit. Në të kaluarën në regjistrimet e minutës së fundit kanë shkaktuar ngarkesë të lartë të sistemit, gjë që nuk i lejoi ata që regjistroheshin me sukses në program. Thuhet në njoftimin e konsullatës amerikane, vlen të qartësohet se të gjithë ata individ që do të guxojnë të aplikojnë më shumë se një herë gjatë periudhës së regjistrimit do të skualifikohen. Është ky paralajmërimi pra që vjen nga ambasada amerikane në lidhje me procesin e vizave, ndërkohë që një ndër përgjigjet është në lidhje me pyetjen a kualifikohen të gjithë njerëzit që fitojnë lotarinë. Jo, të fitosh lotarinë të jepet mundësia të aplikosh për viza dhe pasi aplikoni duhet plotësoni një kualifikim të veçantë duke përfshirë arsimin dhe kërkesat për punë. Ne shohim njerëz çdo ditë që fitojnë lotarinë, por që nuk plotësojnë kushtet e arsimit dhe të punës dhe fatkeqësisht ne duhet u mohojmë atyre vizat. Kjo është diçka të vështirë për mua dhe kolegët e mi, ndaj dhe kemi ndërmarrë këtë fushat për të mos lejuar që askush të penalizohet për shkak të gabimeve që mund bëjë gjatë plotësimit të formularit. Pasi një qytetar ka plotësuar formularin, a ka një filtr për të kuptuar nëse deklarimi është i saktë apo i gabuar? Kjo është një pyetje me mjaft interes, por nuk ka një filtr paraprak. I vetmi moment kur shikohet kualifikimi i një personi është kur ai paraqitet për të dhënë intervistën. Ndaj është shumë e rëndësishme që përpara aplikimit të shikohen rregullat. Dua të vënë në dukje se të gjithë ata që aplikojnë duhet të kenë një adresë elektronike të vlefshme, pasi prej 1 maji të vitit të ardhshëm mund të verifikojnë nëse kanë fituar apo jo. Këto janë dy prej përgjigjeve të pyetjeve që ka dhënë në intervistën e saj pra përgjegjësja në ambasadë në lidhje me çështjen e lotarisë amerikane. Më në brendësi në panoramën e ditës së sotme. Rrëfimi i Yusuf Kalos, pse ruhej në shtëpi kartela mjekësore e Enverit, si na survejonte Sulo Gradeci. Intervistë ekskluzive, flet ish mjeku personal i diktatorit, kartela e Hoxhës e vetmja që ishte sekret. Rama shpall sfidat e 100 ditëve të para, luftë ndaj krimit dhe informalitetit. Kryemadhi zëvendës ministrat, qokat e Ramës për 4 grupet mafioze. Intervista me Vladimir Bejën, ish komandant i forcave detare. Radarat modern, faji i regjistruesve. Ish presidenti Nishani, mafia e drogës në Elbasan si në Kolumbi. Arrestohet Neritan Pipa, ish futbollisti mbampeng dhe dhunon të dashurën ekonomiste. Arkivat britanike, kryezinjt mbajtën Enver Hoxhën me para në Paris. Opinion nga Fatos Lubonja, bombat lotësjellse të Lus. Opinion nga Çapajev Gjokutaj, Skënderbeu si simptom për çarje fetare. Janë këto titujt kryesor të panoramës për ditën e sotme. Ne do të kalojmë njëherë me titujt kryesor të gazetës Shekulli. Shkresa, Tiranë, depoja e ujit me klor të skaduar është titulli kryesor i Shekullit. Në magazinën e Brarit është gjetur klor me parametra jashtë normës për dezinfektimin. Çfarë do të shkaktonte përdorimi i tij dhe pse është i rrezikshëm pas zjerjes së ujit? Bilbil Daci tregon për parametrat dhe përdorimin e hipokloritit të kalciumit në depozitat e ujit. Bashkëqeverisja, Shehi,
paradhom e diktaturës dhe tallje me njerëzit. Kreu i LZK-s, qeveria e vogël ishte propagandë. Emërimi 3 zëvendës ministrave nga Kosova për të bërë qefin grupeve të ndryshme. Opinion nga Feti Zeneli, koncesionet shqiptare dhe një tragjedi amerikane. Korç, mollët, dëmi nga breshëri dhe kërkesat për eksporte. Makina e bashkisë e Elbasanit aksidenton qytetarin. Policia raportoi 3 orë pas ngjarjes, qytetarët denoncojnë, po tentojnë t'i mbyllin gojen me para të plagosurit. ISP, deputetët spekulojnë me dietat, marrin 1.100 euro në muaj. Gjerak Karaiskaj, Butrindi të ketë një grup konservimi të përhershëm. Specialisti i trashëgimisë kulturore flet për domosdoshmërinë e konservimit të mureve në Butrind. Alla Simacheva, nga Moska në Tiranë, fotografia që la Rusin për bashkëshortin shqiptar. Prej vitit 2005 është shpërngulur në Shqipëri. Ishte e çuditshme për mua që këtu festohet çdo festë fetare. Në Rusi nuk mund të ndodhë. Ndeshja, Panucci, duam rezultat, Italis nuk mund t'i zihet bes. Ishin këto titujt kryesorë të shekullit për ditën e sotme. Ishin ZZ Top featuring / do të vijojmë me gazetën shqiptare, pensioni i pleqërisë, ndryshojnë dokumentet, si mund të përfitoni marrjen e kontributeve, tabelat për gratë dhe burrat, ISSH, 3 kategoritë lehtësirat që kanë për masën e pagesës, procedura, si do të kryen veprimet dhe mosha e daljes në pension. Mblidhet qeveria, Rama, negociatat me BE-n, objektivi i 100 ditëve. Kryeministri, kundërshtarët tanë janë më të rrezikshëm dhe më të egër. Rilind qendra e Vlorës, 11 milion euro investim. Viktor Gjoka, dënimi i aktorit për të dashurën më të re. Historia e një kolosi, Elenën e mora për grua, çfarë bëra ndryshe nga bab Myslimi. Fatlum ata që mundën ta shohin në skenë detajet njerëzore. Flet Ledian Halilaj, krye prokuroria më kërcënoi me jetë, më tha do të pres kokën, këmbët dhe duart. Plagosen edhe 3 vetë, atentat mafioz ndaj shqiptarit në Greqi, 2 persona vrasin bashkëpronarin. Detajet e policisë, zbulohet pedagogu shqiptar që u kap në Malajzi për terrorizëm. Romët dhe egjiptianët që luftojnë me varfërinë dhe diskriminimin. Lista e përditshsuar, pronarët në Shkodër, kush është kompensuar, statusi i pronës. Intervista e ditës nga Arta Marku, mësuesi jo vetëm i portaleve dhe skupeve televizive. Opinioni i ditës nga Shaban Murati, shqiptarët nuk duhet të votojnë partitë maqedonase. Janë këto titujt kryesorë të gazetës shqiptare për ditën e sotme. Ne do të kalojmë tek e përditshmja dita. A ka të drejtë Lu është titulli kryesor i ditës. A ka krimi një filles dhe sa të vërteta janë zërat për 20 familjet mafioze të lidhura me politikën. Fillesa e krimit është kur ai u bë palë me politikën. Ajo që përcaktohet se nuk ka ngjyrë politike është vetëm pamja e jashtme, ndërsa ajo që qëndron pas saj, zhytur si një iceberg, është se pa mbështetjen e politikës, asnjë band, asnjë familje mafioze nuk mund të jetojë kaq gjatë, është titulli kryesor i gazetës Dita për ditën e sotme. Betejat mendore të intelektualëve dhe politika jonë mediokre nga Mojkom Zeqo. Mbledhja, Rama zbulon 3 rreziqet që kanosin qeverinë dhe objektivat e 100 ditëve në faqen 5. Vargjet në Dita për zëvendës ministrat është e domosdoshme të jenë profesionistë të mirë në faqen 6, ndërsa më në brendësi ministrat janë drejtues politik dhe me zanatin e kanë shumë të vështirë, por për zëvendës ministrat është e domosdoshme të jenë profesionistët më të mirë. Ministrat kanë detyrën të arrijnë vetëm objektivat politike, ndaj do duken keq po të hyjnë në hollësira dhe çështje teknike. Zëvendës ministrat duhet jenë profesionistë, duhet kenë shumë kulturë e dituri. Nga performanca e atyre që janë në atë listë varet suksesi apo dështimi i qeverisë Rama 2 dhe më në brendësi pra mund të lexoni të gjithë vargjet e Arbendukës. Këshillat e mjekes, çfarë i shkakton ethet dhe si duhen trajtuar në kushtet e shtëpisë, janë këto titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Ne do të hidhemi tek gazeta Tema. Rama, 3 rreziqet që na kanosen, por kemi një opozit të mbaruar. Kryeministri mbledh qeverinë, negociatat më 2018. Nga Merobaze, 3 të mira që na i solli Vjosa. Ilir Levonja, heshtja opozitare për Vjosën. Shpëtim Nazarko, thirrja e ambasadorit Lu, Roosevelti dhe lloji batakçinëve tanë. Skema e mashtrimit të deputetëve, marrin 1.100 euro shtesë pasi trajtohen si të pastre në Tiranë, hetim abuzimeve. Më në brendësi nën këtë titull mund të lexoni, Instituti i Studimeve Politike i bën thirrje kuvendit të hetojë deputetët që abuzojnë me pagesat fiktive si dhe me deklarimet formale që të trajtohen si të pastre
në Tiranë. Megjithëse kanë apartamentet e tyre në Tiranë, shumë deputet nuk i deklarojnë ato pranë kuvendit me synimin që të marrin trajtim financiar për udhëtimin dhe strehimin e tyre. Sipas Institutit të Studimeve Politike, ata përfitojnë nga 500 deri në 1100 euro në muaj. Disa deputet ndonë se kanë banesa private të verifikueshme në Tiranë, banesa të dyta, të treta, madje edhe pronarë ndërtesash me apartamente, deklarojnë në kuvend një vendbanim tjetër, kryesisht në zonat e largëta elektorale. Me këtë veprim ata përfitojnë trajtim të veçantë financiar për udhëtimin dhe strehimin që shkon në konvertim nga 500 deri në 1100 euro në muaj. Pra, përmes deklarimeve formale, certifikata regjistrim në zonat elektorale, ata zyrtarisht quhen të pastre në Tiranë dhe trajtohen si të tillë, megjithëse posedojnë në Tiranë apartamente, vila apo banesa të tjera private familjare. Absurdi, sipas të cilit me taksa qytetare paguajmë shtrenjtë me çmime hoteli deputet që flenë në shtëpinë e tyre të dytë, të tretë private, meriton vëmendje dhe reagim institucional të menjëhershëm. Mund të lexoni më në brendësi të temës. Qeveria blokon Harri Lenën në Vjos, ministrat Klosi e Qatot e vendi masakrës, tolerant zero, Xhafaj, hetim policisë. Grekët shfryn kundër pirodhimës, tradhtar dhe i shitur, zgjodhi Greqinë për famë dhe para, puthi këmbët e Venizelos. Kryemadhi, Rama një rrezik kombëtar dhe rajonal, kemi 2 rrugë, antena brenda familjes, firma HL ofron një pazar të ri për kryeministrin. Konferenca e NATO-s, gafat e piket e Berishës, sërish blof. Janë këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme, ne do të vijojmë me të përditshme në Mapo. Terrorizmi, lidhjet me ISIS, pedagogu shqiptar arrestohet në Malajzi, është titulli kryesor i Mapos. Policia e shtetit pranon zyrtarisht se i arrestuari në Malajzi është shtetasi shqiptar ZK. Si u ndalua pedagogu shqiptar që jepte mësim në një universitet në Malajzi dhe dyshimet se grupi ku bënte pjesë, edhe 35 vjeçari, kishte lidhje me organizatën Abu Sayyaf. Mediat malajziane japin detaje për arrestimin e 8 personave që dyshohet se kryenin aktivitetet paligjshme në shërbim të ISIS në 3 shtete. Skema, Rama takim me zëvendës ministrat, vitin tjetër hapim negociatat. Kreu i qeverisë ka zhvilluar dje një mbledhje të përbashkët me të ministrave dhe zëvendës ministrave të rinj. Ai ka shpalosur disa nga objektivat e qeverisë së tij, duke theksuar se për të patur sukses duhet funksionojnë si skuadër. Forumi rreth i liberalit Dardhës vë alarmin për taksat e larta dhe të shumta. Takimi i rrethit liberal të Dardhës për 2017 në bashkëpunim me Departamentin e Financës dhe të Menaxhimit në Universitetin Evropian të Tiranës i ka rënë vetëm një këmbane efektit shkatrimtar të vazhdimit të politikës së taksës progresive. Taksat e shumta dhe në përgjithësi rritja e pandalshme e listës dhe e përqindjes së taksave në raport me biznesin shqiptar, tashmë për të 500 vit të qeverisjes së socialistëve. Suplement Mapo Universitet nga informatika ekonomike, një fron i ri në ekonominë smart. Zëvendës ministrat nga sektori privat, avantazhi i qeverisë Rama 2. Gjermania është e fortë, por duhet të mos harrojë. Diplomacia shtigje prometiane. Skema, biznesi i madh mbështet vendosjen e TVSH-s për biznesin e vogël. Polemika, ku nuk jam dakord me sanduiçin e Mustafa Nanos nga Gëzim Zilja. Ngërç nga Bujar Kapexhiu, respektimi i ligjit mos harro kuponin tatimor, Arben Ahmetaj që merr një kupon tatimor të një lypsi në rrugë, ishin këto titujt kryesor të gazetës Mapo. Do të vijmë me gazetën Telegraf, radarët dhe 13 denoncimet që çojnë në prokurori Kodhelin. Vendimmarrja politike që diskriminon ushtarakët, Kadri Muka, vendimi njësues i gjykatës së lartë për pensionin e parakohshëm është një proces antiligjor. Gjyqtarët që tani janë kushtetuese, por i shqyrtojnë vendimin që ata kanë dhënë kur ishin antar të gjykatës së lartë, nesër gjyqi me ISSH-n dhe qeverinë. Intervista Dëshira Subashi, kodi zgjedhor ka ndryshuar 20 herë dhe politika se ka respektuar, OSBE ODIR dhe reforma zgjedhore. Kryeministri Rama, takim me ministrat, zëvendës ministrat dhe sekretarët e përgjithshëm, keni vetëm 100 ditë afat. Monika Kryemadhi Edi Rama sot rrezik kombëtar nesër rajonal, zëvendës ministrat e rinj qoka për grupet mafioze. Krimi po mban peng Elbasanin, nishani, jo luftbandash, por sulmi mafias mbi shtetin. Donald Lu, qeveria t'i shpall luftë krimit të organizuar. Berisha, makina e Qazim Sedinit, aksidentoi qytetarin. Si u shty 3 herë ankandi makinerive, faksimilet që kompromentojnë kreun e rezervave të shtetit Irfan Dashi, për shitjen e 541.000 kg skrap pa fatura të vëshoj edhe raporti Komisionit Shërbimit Civil për emrimet pa diplom. Aktualitet. Posta shqiptare tender me nipte falso.
Ergy Salushi, 70 vjet, Gjimnazia Lidemi, Lotaria Amerikane, përgatitja për intervistë. Opinion dhe koment ringjallit e mëdha të Fanolit nga dr. Mojko Mzeqo, profesor Elezi dhe kanuni Laberis nga avokat Vasil Bendo, ndërsa në mozaik aktualitet, flet Demolari me Spanjen, një ndeshje për të harruar, dështimi i pritshëm i Panuçit apo gjetja e gabuar e FSHF-s. Viktor Orban, burokratët e Brukselit në ndikimin e Sorosit, Peter Tase, Malizi me kufi të pacaktuar pranohet në NATO, profesor Luftullah Peza, lapidarët dhe thirrja e të rëndëve për liri, financat, emrat e ishte përndjekurve që marrin parat. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme, do të kalojmë tek e përditshme e pavarur 55. Mekanizmi që fshihet pas 33 zëvendës ministrave është titulli kryesor. Edi Rama luajti bllofin e qeverisë së vogël, por në fakt respektoi përfaqësimin e gjerë të klaneve dhe 20 familjeve mafioze. Në listën e 20 ministrave, në listën e zëvendës ministrave janë djemë dhe vajza ish ministrash, drejtori investimesh të oligarkëve, si dhe pinjoll të brezit të dytë të sigurimit. Këta burokrat do të kryen me devotshmëri detyrën e tyre që përkon me përmbushjen e urdhrave të kryehajdutit në përvetësimin e sa më shumë milionave nga xhepat e taksapaguesve shqiptar. Pyetja kryesore e ditës, cilat janë caktuar si spionët e huaj të kryeministrit. Kryetarja e LSI-s, kryemadhi Rama është rrezik kombëtar, 33 zëvendës ministrat u zgjodhen nga oligarkët. Analiza betejë me mafien nuk mund të ketë kthim pas. Serbët e veriut të Kosovës e shpallin veten si ushtar vullnetar të Rusisë së Putinit. Habisin mullat e Teheranit, amerikanët janë nën rrezikun e raketave iraniane. Fakti Rama shkatron statusin e PS-s, e emëron sekretarin e përgjithshëm pa votim, në fakt duhet statutin. Analiza e Ramës i del në dritë ortakria me krimin propagandon spastrim të tij. 1946-1948 proceset ndaj grupeve të deputetëve dhe tekniko-intelektualëve, torturat për nënshkrimin e hetuesive të manipuluara. Në gjuhën tonë të bukur shqip, i shkurtër, pse jo dhe i gjatër, nga Mehmet Elezi. Kulturë, profesor Simon Rota nuk i vjen kurrë ma Shkodrës, nga Fritz Radovani. 3 propozime për rilançimin e Bashkimit Evropian nga Flavio Mondelo. Letrat, përndjekja në letërsi dhe arte gjatë komunizmit, ishin këto titujt kryesor të gazetës 55 për ditën e sotme. Do të kalojmë menjëherë tek integrimi. Takime në Pogradec dhe Durrës, kryemadhi, epoka e sundimit të krimit do të marrë fund. Rama rrezik kombëtar, kryetaria e LSI-s nis takimet me strukturat në kuadër të turit për riorganizimin. Rama vërtetoi që është qeveri e vogël, korrupsion i madh. 33 zëvendës ministrat jo socialist, përfaqësues të krimit dhe të oligarkisë. Ne duam të sjellim risi në politikë, nuk duam të përfaqësojmë grupe interesi mafioz, por grupe interesi të lidhura drejt për drejt me problemet e qytetarëve. Kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, Rama, marionetë e oligarkisë, trembet të flas për TVSH-n e biznesit të vogël. Koment, 3 propozime për rilançimin e Bashkimit Evropian. Beton në sitin arkeologjik, banditizmi korruptiv qeveritar dhunon Butrintin, rilindja nuk kursen as mrekullinë e lashtësisë. Denoncimi i deputetit Panariti, abuzuesit po gryjnë pa mëshirë shtretërit e lumeve të ndërhyjet sa nuk është vonë. Raporti i Bankës Botërore, shqiptarët janë ndër më të varfrit në Europë për të ardhurat për frym dhe parafundit në rajon. Fjalët e deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në takimet në qytetet e Pogradecit dhe Durrësit. Endrit Brahim Llari, LSI është e fortë dhe në rritje, jemi pranë njerëzve të thjeshtë. Edmond Panariti, LSI shumë fishoi votat, Pogradeci mesazh bandave të rilindjes. Lefter Koka, krimi mbështetur nga policia e shtetit bën ligjin në Durrës. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Integrimi, do të kalojmë menjëherë te Gazeta Nacional. Murakami, unë dëshirova të jem një muzikant, por u bëra shkrimtar. Flet kandidati për çmimin Nobel në letërsi Haruki Murakami. Martesa e dytë, roman tronditës shkruar në stilin e realizmit magjik. Editorial Balanca, një shkrimtar modern i shkatruar nga diktatura. Nobelisti Ishiguro dhe jeta si tjetërsim. Çoba fiton të drejtën për të vazhduar garën, poetesha Reshida Çoba me banim në Kaliforni zgjidhet në 10 finalistët e konkursit ndërkombëtar të hajkut. Balerina e mirënjohur Erisa Gina rrëfen karrierën mes Tiranës dhe SBA-ve. Erisa, pse njerëzit më thrasin Shizel. Gazeta Kombëtare Nacional, një media e hapur për të gjithë shqiptarët. Romani Polakja i shkrimtarit Xhevat Mustafa vazhdon të tërheqë vëmendjen e lexuesve. Milazim Krasniqi, Ibrahim Rugova ishte anti-enverist i bindur se ai dhe regjimi i tij e kishin dërmuar Shqipërinë. Në brendësi një puthje për ty nga Jeruzalemi. Poezi nga Abdulaziz Saud Al-Babtain. Sabri Maxhuni, zbërthyesi i kodeve, se shpik dot vetveten, flet poeti i ri Liridon Mulaj, janë këto titujt kryesor të Nacionalit për ditën e sotme. Ne do të vazhdojmë me gazetën Albanian Free Press. Votimi elektronik, a mund të funksionojë?
Speciale, ish kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Eluzi analizon propozimin e politikës për të realizuar votim dhe numërim elektronik në zgjedhjet e ardhshme. Pse sipas saj teknologjia mund të dështojë dhe si miliona euro hidhen pa kurfar garancie dhe si nëpër botë pranohet si një e keqe e domosdoshme, në të kundërt ish kryetari tjetër i KQZ-s Kristaq Kume mendon se votimi elektronik mund të funksionojë, pse Chelsea gjendet brenda qendrave të votimit, problemet që mund të evitojë elektronika dhe çështjet që nuk mund të zgjidhen nga robotët dhe ku bashkohen dy ekspertët e zgjedhjeve në projektin për të votuar elektronikisht. Koment nga Frok Çupi, Sparta është e verbër. Antena jashtë familjes, flet shoku Erion Veliaj, mami më ka thënë që Instat më ka me të hedhur. Dosier, viti 1925, si erdhën avionët gjerman për herë të parë në Shqipëri, rrëfimi i filota Korunit, një ndër të parët e riparimit të avionëve luftarak në vendin tonë. Sport, Shqipëri-Itali, sot në Shkodër, Panucci nuk u zë bes italianëve, janë këto titujt kryesor edhe të Albanian Free Press për ditën e sotme, do të kalojmë menjëherë me titujt kryesor të gazetave sportive. Itali, sot nuk të duam, është titulli kryesor i Panorama Sport. Ndeshja historike në Lore Boriçi, fqinjet vizitojnë për herë të parë Shqipërinë. Kristian Panucci, azzurve nuk u zë bes asun, janë të egërsuar. Ventura rrezikon shkarkimin, ja pse duhet të fitojmë. Buffon kujton ndeshjen me Teutën. Shqipëria ka ndryshuar. Shkodra e blinduar, policia kontrollon edhe Facebookun. Speciale 12.300 lojtarë shqiptarë të regjistruar në Itali. De Biasi kriset me Panucin për Spanjën. Formacioni Kuqezi Latifi në balotazh me Grezdën. Opinion nga Gëzim Sinemati, pas suksesit në thonjza me Spanjën, mos prisni bujari nga Italia. Partizani Dosti kanë shpërthyer klanet. Ish sulmuesi i bën apel presidenti Demi, ndau nga italianët ose nga shqiptarët. Eliminatoret, Gjermania perfekte, Lëv vendos rekord. Mercato, Milan tenton Agüeron, gati 85 milion euro. Interi Joao Mario ndes derbin e mund mikun Andres Silva. Vëzhgimi, duzin të huaj shte Tirana ndërroi 47 futbollist, Elbasani nuk fal, Alpetroli e bën dram. Ishin këto titujt kryesor të Panorama Sport, do ta mbyllim me Sport Express. Fratelli d'Albania është titulli kryesor i Sport Expressit, sonte në Shkodër ora 20:45, Shqipëri-Itali. Nuk jemi vëllezër të një gjaku, megjithatë duhemi haq shumë, saqë ndarja e Adriatikut shërben vetëm për gjeografinë e botës. Shqipëria Panucci, jam italian, por sot krenar që drejtoj Shqipërinë. Italia, Ventura e do fest, Buffon citon fen e shqiptarit. Cana, lam të mira e kapitenit, prek topin e fundit. Botërori 2018 Polonia pret biletën, Gjermania dhe Anglia e mbyllin me rekord. Superliga Skënderbeu, Daja do të njëjtin motivim nga ekipi edhe me Laçin. Mbrojtja e Partizanit futu ujë shumë lehtësisht, Dervishi pesimist e ka të vështirë ta ruajë titullin Kuksi. Kategoria e dytë, Veleçiku fest dhe fitore, Elbasani ja del në patos. Ishin këto titujt kryesor edhe të Sport Expressit dhe të gjithë gazetave që kanë dalë sot në treg për ditën e sotme, pra për ditë e hënë 9 tetor 2017, ne do të ndalemi tek parashikimi i motit për ditën e sotme dhe do të kthehemi në studio me të ftuarat e para për ditën e sotme. Janë dy psikoterapistë, do të flasin për nevojën e vëzhgimit, e mbajtjes në kontroll, pse jo edhe e identifikimit të problemeve të shëndetit mendor që në moshë të vogël. Vetëm pas pak.